Krerepartisë Republikane Fatmi Mediu ka zhvilluar një takim në Shkoz me strukturët e kësaj force politike. Në fjalën e tij Mediu tha se jemi në mungesën e shtetit sepse Rama shkatëroi konceptin e shtetit. Jemi në mungesën e pushtit të gjyqësor të parlamentit. Për Mediu një nga problemet më të mëdha është largimi i të rinjve nga Shqipëria, kryesisht ata profesionistë, të cilët janë dhe pjesë më aktive e shoqërisë. Jemi në mungesën e shtetit sepse Rama shkatëroi konceptin e shtetit. Jemi në mungesën e pushtit të gjyqësor të parlamentit, në varfëri dhe papunësi të madhe. Një pasiguri juridike, jemi pashtu edhe një kërcënim të vazhdushëm të jetës për shkak të pasigurisë në rend, por dhe probleme që vijnë për shkak të trafiqeve të ndryshme, sidomos trafiku të drogës, i cili tashmë është bërë dominant jo vetëm në Shqipëri, por dhe në rajon. Në këto vite janë mbi gjysmë milioni shqiptarë, të rinj dhe të reja, profesionist që janë larguar Shqipërisë. Kjo do të thotë që ne kemi problem shumë të madh social në vend, kemi problem shumë të madh politik dhe një problem shumë të madh ekonomik, sepse është larguar pjesa më aktive e shoqërisë sonë, profesionist, të rinj dhe të reja. Dhe nga ana tjetër kemi një qeverisje e cila është tërësisht indiferente përballë këtij fakti. Ne kemi në dorë të ndryshojmë politikën, ne kemi në dorë të ndryshojmë ekonominë, ne kemi në dorë të ndërtojmë shtetin. Pjesëmarrja aktive në debatin dhe në jetën politike, në konkurimin politik, edhe pastaj në qeverisje dhe administrim, është zgjidhja më e mirë e situatës që ka vendi. Duke vendosur si prioritet disa çështje të cilat janë thelbësore dhe të interesit ton në ratë parë kombëtar, pastaj për të vazhduar në mundësinë për ta bërë Shqipërinë europiane dhe kam bindjen që nëse do bëjmë reformat e duhura në luftën kundër krimit të organizuar, korrupsionit, reformat ekonomike, mbështetjen e biznesit, punësimin, zhvillimin e infrastrukturës, sektorit arsimor, sektorit shëndetësisë, të energjetikës. Sipas Mediu, Shqipëria ka shanse dhe mundësi që brenda 4 viteve të bëhemi vendantari i Bashkimit Evropian, ashtu siç u bëm në 2005-ën, brenda 4 viteve vendantari i NATO-s.